Qeverit e Shqipëris dhe Kosovës unë blodhen sërish. Edi Rama ka qenë kreministër i Shqipëris që nga mbledhja e parë, ndërsa për Albin Kurtin, kreministrin e Kosovës, kjo është mbledhja e parë. Në fjallën hapse, kreministri Rama u shprej lumë tërë që kjo mbledhje, ndryshe nga të tjerat, ishte më konkrete, me marveshje konkrete. Kemi i numër të konsiderushë marveshjes që kemi thënë dhe një pjesë janë rrugën e zbatimit, një pjesë të e janë zbatuar, nërko që sfida e përbashkët është që të rrisim zbatu e marveshjeve dhe faktikisht të realizojmë një sinergji të plot mes të dyja shteteve në gjitha fushat. Gana tjetër e tryezës, kryeministri i Kosovës Albin Kurti, parashtroi faktin se duhet unifikimi mes Shqipërisë dhe Kosovës, njiësim nga i cili palët do të dalin më të forta. Progresi si në numrin e marrëveshjeve duhet të shoqërohet, siç e tha dhe kryeministri Rama, me cilësinë e zbatimit të tyre, sepse janë sa më rëndësi ekonomike ashtu dhe historike e si patriot duhet të i forcojmë të dy shtetet tonë. 13 ishin marveshjet e nënshkruar nga dy qeverit, duke filluar nga lehtësira doganore, njësimi reciproki diplomave e derit e trashgimia kulturara. Që sot e firmosim marveshjen për të zbatuar lehtësira dhe ndërsjela në procedurat doganore dhe të kontrolit madrave, Lehtësimi i procedurave dhe kushteve për marje në lejë shëndrimi të përkoshëm të qytetarve nga dy vendet shqiptare ishin në e radhës. Marveshjit që kemi për para do të lehtësojnë edhe mëtej procedurat e marje së lejës shëndrimit. Po hapim pikën e rejë kufitare në krushev të dragajit e në shishtaves të kuksit për të lehtësuar qarkullimin e për të zhvilluar e lidhur komunitetet tona ëndër të ka hershme e ka konsideruar rama projektin e hekurudhës Durës Prishtin. Gjatë fjallis e ti, Kriministri shtoj se po nënshkryet një pik dë për të filluar punimet për planin. Pas nisjes punës për hekurudhën Tiran Rinas Durës nga anajon, ne nënshkryem një memorandum bashkëpunimi, si që patëm dë në takimin e më pashëm, për të filluar me njëherë studimin e fizibilitetit për hekurudhën durës për shtin. Në fjallin e ti para medjas, Rama deklaroj fillimisht se duhen eliminuar për gjëdurat e dyfishta në të gjithë sektorët. Marveshja që kemi sot për paranesh për firmë letëson për gjëdurat për marjen e i leje qëndrimi automatike, gjë që është fare e natyrshme, por u deshtë u uleshim edhe ta materializomin në i dokument për bashkët, pavërsisht së qëndrimit. Kurse për kurtin, këto marveshje janë një rëndësie të veçantë për integrimin evropian. Sa më të integruar që bohemi, aqë më e mirë do të bëhet jetë e qëtëtarve tonë, aqë më të bindur do të jenë për të ndërtuar jetët e tyre këtu. Pas konferencës së përbashkët, vëmendja u përshëndrua të përfajsuesit e bizneseve, Në një bashkëbisedime këto të fundit, Kryeministri Rama u shpre se ishte dëshira e përbashkët për të pasur këtë tryez që duam të akthejmë në tradit. Kurse për kurtin, bashkëpunimi mes dy shteteve do t'izvoglojt deficit e trektare. Lidhshmëria jon historike, kulturore e gjusore janë njëjet tona të forta e premtuese për rritjen e shkëmbimeve trektare dhe thëllimin e bashkëpunimit ekonomik. Dhe në fund, ashtu si që shbër tradit nga mbledhja e parë, takimi mbyllet me një fotografi të përbashkët kujtimi për nxarjen dhe rikujtimi për punët që presin.